Ditën që SPAK prangosi 7 zyrtar të lartë dhe dorëzoi në kuvend kërkesën për leje arrestit të deputetit të Partisë Socialiste Alqi Bllako, kryeministri Edi Rama bëri një emërim drejtoreshe të lartë me të cilën dëshmoi se nuk shkëputet nga eksponent grupe dhe familje mafioze. Krejt në heshtje ka emëruar drejtoresh të shërbimit social ish deputeten e PDU-s për Dibrën Eme Lala, jashtë çdo kriteri në shkelje të ligjit për administratën dhe pa pasur asnjë orë pune. Mos u çuditni, por si të vetmin kualifikim, Eme Lala deklaron pjesëmarrje në klubin rinor Patriotik Durrës, ndërsa si aktivitet politik deklaron shoqërimin e Edi Ramës në Dibër ku inauguroi fillimin e punimeve të rrugës së Arbrit. Të vetmin kriter që plotson për t'u emëruar drejtore e shërbimit social shtetror, Eme Lala ka faktin se është vajza e Ymer Lalës, skeduar nga policia e drejtësia shqiptare rajonale si trafikant, kontrabandist, eliminues i rivalve, dëshmitarve për vrasje të bëra me porosi. Vajza Ymer Lalës tashmë i quajtur Korab Lala për shkak të kërkimit në Turqi, Maqedoni, Kosovë, Rumani e Bullgari, zuri vendin ish drejtores Luneda Sufali, bashkëshorte e Besnik Halilit, njohur si menaxher Niku i bizneseve mjekësore dhe ndërtimit të kullave të grupit mafioz Ndrangheta në Tiranë. Në mandatin e parë të Ramës, ajo ka qenë drejtore e lojrave të fatit, por Rama e largoi me urdhër të mafjes së Bigjozit dhe mandatin e dytë e emëroi drejtore e shërbimit social shtetror ku bashkë me Ogerta Manastirliun kanë qarkulluar miliona euro fonde e donacione, të cilat kontrolli i lartë i shtetit i ka cilësuar grope zez korrupsioni dhe vjedhjesh. Por, si doli nga përgjimet e antimafias italiane, në përmjet burit të saj, Niku, ajo ka shërbyer edhe si nëj lidhse për pazaret e infot sekrete mes grupit Rama Veliej dhe grupit Ndrangheta. Tashmë në vënd të saj, Babloku ka emruar vajzën e Ymer Lalës, i njohur si kapobanda e votave në Dibër, trafikant kokaine, porositës i helmimit në burg të të penduarit Luftareqi, i cili dinte gjithë krimet, por edhe si miku e bashkëpunëtori afërt i Tom Doshit në trafishe. Dhe me këtë shkarkim e emërim drejtoreshash, kryeministri Rama bëri sikur freskoi dhe pastroi administratën qendrore të qeverisë, por në fakt zëvendësoi gruan e menaxherit të grupit mafioz Ndrangheta me vajzën e kryemafiozit Ymer Lala. Për shkak të lidhjeve të zeza që ka me Nikun e Ndranghetas, nuk është çudi që Rama ta emëroi drejtoren e shkarkuar në ndonjë detyrë tjetër më të lartë, ose në ndonjë shërbim si kesh ose të RSH, OSHE apo QSUT, ku qarkullojnë pasuri e miliarda lek fonde dhe taksa, sepse kështu ka vepruar me të gjithë hajdutët. Që nga Arbian Mazniku i Bashkisë Tiranë, Blendi Gonxhi i transportit, Skerdi Drenova i OST, Sergjys Verdhoi i kesh, Agim Ismaili i burgjeve e shumë të tjerë, duke u ndërruar bazat e vjedhjes. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.